إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد فلن درهم الله مضرور تبارك وتعالى تيش إبركت لارت مضري ستي Pastaj qëjmë shumë selam Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam Shokve të ti besnik e të sinqert edhe të gjithë atyre të cilet kanë ndjekur dhe vazhdojnë të ndjekin rrugën ati burrit të madhë deri sat e kësaj dite edhe në të armen deri në ditën e gjikimit Pastaj të ndëruar vëllezër dhe motra musliman edhe me te jemi në surat Ash-Shu'ara. Ma konkretisht në ajetin 90, nga ajetin 90 deri në ajetin 104 të kësaj sureje të bekuar, e që është edhe pjesa fundit e tregimit rreth Ibrahimit, pejgamberit Ibrahim alayhissalam. Allahu i madhruar të bareke wa ta'ala më herët në jetet e lartë përmendura rrëth këti burrit të madhë në tregoj apo në soli fragmente të jetës e ti se si a i burr i madhë debatoj me popullin e ti e që nuk e kishte fare lehtë sepse atë bënin pjesë paria kryesore popullit të ti, madje edhe baba i ti dhe deri tek mbretin, Ibrahim ishte vetëm, krejt vetëm në këtë fillim, e dikur pak ma voni bashkangjitet gruja e ti Sara dhe Luti alayhi salam dhe asë kosh më. Më pas, Për Allahu në sjell argumente se si Ibrahimi debatan me popullin e ti dhe i sfidan dhe nuk munden mi dhanë ata përgjigje, pastaj cek hapta se distancimin e ti prej fesit tyre dhe madhran të madhen Allah të barek e vëtala duke të shmuar se Zotë është ai që ndorë në ti në ashtë jeta dhe vdekja, shëndetis, mundja, rrezku dhe çdo gjë tjetër, Pastaj e lutë Allahun të barëke wa ta'ala për dynja dhe për ahiret dhe në fund kret në i cik i madhi Allah azze u gjel pasi që Ibrahimi a.s. thot wala të khizini jome ju ba'athun jome la jenfa'u malun wala benun illa men etë Allah bi kalbin selim o zët mësën pashtra Ditën e kiametit, mësëm koret, para kajtë atyre mahlukatëve, atyre kryesave të Zotit. Atë ditë, kur nuk krynë punë as pasurija, as familja, as femija, as
كل الدنيا يسكريبون إلا من أتى الله بقلب سليم بربس أي برسان تي فين تزوت مزامر تشندوش زامرة شندوش و زامرة ميمان متوحيد أشت زامرة بوشر ما ميلت ميرا تي كابونو تانيتن ويبرت ميرا زامرة سموت و زامرة تسيدي نتا كا شرك كفر بدات نفاق دشيمة هيبوكريزي بوهلم قاتت نظام ناتورشت برا بكالين بوتن تيتر dhe tash Allah në fragmentin e fundit në përshkruan në ajete që i kemë pranë vetës, në përshkruan një pjesë të gjendje së gjehnem live se se do t'i kemë punt ata atë ditë të madhe. Respektivisht se se do të grinden ata me zveti. Grinden, cop e cop bohen, me zveti kur dalin para Zotit dhe pasit hyn në gjehnem por çka ju kryn pun asgjë. E Allah po na përshkruaj neve një gjatë të tillë. Fat Allahu i madhruar, basaudhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Përderisa rëpt e Allahut janë ditën e gjykimit krejt krijesat të të madhët Allah. Ata të cilët janë për gjennet, o uzlifet il gjennetu lil muttëqin, o ofrohet e gjennet e rëbëve të dëvëtshëm të Allahut. Ata të cilët janë për gjennet, e shohin gjenetin nga vend qëndrimin ditën e kiametit ende pa hyen gjenet se halas ka përfundu dita kiametit halas ka përfundu e do të marrë koha me shku të sirati me kalu siratën e masrat është një vend që gjuhet kantare atë prap lidhër musliman të njëherë krejte edhe të kanë logarit vogën me zveti musliman të dhe masajnë ata në vindju të gjenetit e i parin për i gamira a.s. halalar vë gjenetit por i madhi Allah për t'i freskuar rëp të ti të cilët kanë jetu me Allahon të cilët e kanë besu Zotin Hak Nuk i kanë bo Zotit shirk, nuk i kanë bo Zotit kufër, nuk i kanë bo Zotit mëkatët më dha, po dhe nëse i kanë bojën dërhjike jenë pëndu, dhe Allah i ka falë, për t'i freskuar i madhë Zot, për t'i qëtësu, po ja mundësën me pa gjenetin, edhe me një, edhe aromen e gjenetit. Që mu qëtësu se qka po i pretë sa atje kanë në shku. Sikur se nëse një mret, nëse mund të marrë një shambull sa për ilustrim, në thrëti një gostit madhe, e gostia Allahot nuk rahazohet me mretrit e dënjas, e gjenetit është plët gosti, edhe krejt gosti, e mundet me marrë me men njëri ju se qka shtrën i sofrat e ti, a i mret për ata mësafir të veçan që i ka thirë, që i kaftu, edhe ata ende për ase me shku me ullë, dhe që shofin janin aromen ushqimit të lej lejshëm që është pregandit për ta. Edhe këta veç fillojnë me uknaq, ende për ase me ullë në sofra, edhe ende për ase me zxatë dorën e me hamër. Ozili fetil gjennetu lill muttëqin, atë dit gjenneti do t'ju afrohet atyre që ishin rëbë të dëvatëshëm. Së ka cekë Allah dhe në surët të kaf, ozili fetil gjennetu lill muttëqin e gajru bëjid, dhe është ju afrohet gjenneti të dëvatëshmeve, jo shumë larë, afer, po jo me hynë të ende. Kaq me këta jetë Allah përfëndon që është tje në gjenetit dhe tash del apo kalen
në temën kryesore poshtën e temës, e që është gjendja e gjehnemlive, Allahu na ruaj prej gjehnemit dhe çdo vepre që na shpijnë gjehnem, ja Rabbel Alemin. Thëtë Allahu në vazhdim, wa burrëzëtil gjehimu lil gavin. Ndërsa gjehnemit do t'ju shfaqet, gjenet e tha ju ofru. Për gjehnem pa thëtë do t'ju shfaqet. Lill gavin atyre të cilet ishen të humbur. Do t'ju shfaqet gjehnem atyre të cilet ishen të humbur. E kemi cekur sa e sa her, se Allahu i madhurua ditën e kiametit, ordhëran që gjehnemi të silet afer vend të bimit mahsherit. Se që ka thonë Allahu e gji e jo me idhim bi gjehennem, dhe atë ditë do të silet gjehnemi. E pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam ka thonë në hadith të vërtet, juqta bi gjehennem e jo me idhin leha 70,000 zimam. Ditën e kiametit silet të rëhiqet, silet gjehnemi, i cili i ka 70,000 litar. I cili i ka 70,000 litar. Ma kulli zimamin 70,000 melekin je gjurruneha. Për gjdo litari e tërhjekin ate nga 70,000 melaqe. E tërhjekin zhak. La ilaha illallah. U afrohet gjehnemi, u shfaqet gjehnemi, gjehnem libe. Dhe këtë gjehnem shënë dhe zatë mërë shumë. Që ka thonë Allahu, wa idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudhan wa zafira, e që kemi cekur në surat el Furqan. Dhe gjehnemi kur u afrohet vend të bimit atyr, ata që këj dënë, ata që këj dënë, kur i sheh gjehnemi ata lëshën zahë, kërham, sa të mëdhë, që të trishtohen dhe të mërrohen banorët, apo ata që janë në vend të bim, e që janë krejt njerëzit, po me theks të veçan gjehnem lit. Dhe jo vetëm kaq, por që këtë gjehnemi cilë që faqet atyru paraqitet, e qëtë e që faqet dhe qafën e saj, për të cilën pejgamberi ka thonë haditha sallallahu aleyhi wasallam, të khrëgjë unukin minë nari jo me lë kjame, del që faqet, qafë e gjehnemi ditën e kiametit, leha ajnani të pësirani o udhunani të smaani. Aje qafë e gjehnemit, i ka dë sy që shë dhe dë vesh që ndëgjën, u e lisanun jënë të ko dhe gjuhën me të cilën flet. Edhe upë do me i gëlltit që ka ka banort, apo njerëzit të cilët gjinden në vend të bim në mashar. Pra i madhi Allah të bareke o të ala, po e përshkru në gjendjen e rand, të rand, sa të dush të rand, të atyre të cilët e kundërshtun atje Ibrahimin a.s., a jetët për izbresi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam në Mekë, dhe të njëtën rrugë për njëkin edhe me kaset qështë e ka njëkur popull Ibrahimit aleyhi salam. Andaj vlenë edhe për ta identik gjendje rand e tyre ditën e gjykimit. Wa burrëzët il gjehimu lil gavim, dhe e që faqet gjehnemi e shofin, e ndëgjoj, dëmë i gëltit, janë i nëzanin,
للغاوين atyre të cilët kanë lejthitur, kanë devijuar, qofart, pabesimtar, mushrikt, me të gjitha llojet e tyre. Përderisa janë ditë gjykimit, natë ditë madhe, të mërshme, mërshme imaginu se çfarë vështërsie kanë ata që këtë tutën edhe muslimant. Por Allah me gjithatë që të cënë muslimant dhe tha mua para që të gjenjetin, ndërsa ta të mërrohen. Për ju të regu se ja ku veni ju atje, ja që ka ju pret. Atje me i gëzu muslimant, me i përgëzu, këtu me i friksu edhe më shumë. Pa besimtartë e me të regu se ku keni me shku. Në këtë gjendje të madhe, Allahu vazhdon e thëtë. Në këtë gjendje të vështirë për pa besimtarët. Wa qila lahum ayna ma kuntum ta'budun. Dhe u thuat atyre tash, në qatë të mërrim dhe siklet të madhë. Ku janë ato zota, apo ata zota që ju i keni adhuruar pas Allahot? Ej, ma kuntum ta'budun, ku janë ata idhuj, ato idole, ato statuja. Ata njerëze yje, që ka dush, që ka të kërjese që ta kenë adhuruar njerëzit gjatë historisë, njerëzimi, dhderi, të marë, se ngerësi që njerëzit i kanë bërë zëtë. Dhe shumë të tjerë, ku janë sëtë për balë kësa e vështërsijet madhe që ju ka kaplu juve, ja sëtë keni nevoj për ta, ja kur? Po ju sa këtë dënja këtë ka që mendeni mas tyne. Për ullë, ty në adhëroni ata, në nështrajuni, për kushtajuni, jepni limosh për ta, thërni kurban për ta, betoheni në ta, shpresenit të këta, i lutni atyre, ti krejt, i jetin e juja për kushtanit atyre. Ku janë të shëta? Minduni la, që këni adhëru për pas Allahu, ku janë? Hel janë suru në kumë, au janë të siru në? A, për kanë mundësia ta sëtë, më ndimu të qka? Për që e këni adhuru? Le që gjinden. Thërme, le që gjinden. Natyrisht edhe të adhururit jenë aty. Sepse Allah e rinjallë krejt. Zdo kërjes zotit e gjallë apo e ngurt, e cila është adhuruar pës Allahut. Edhe ndo një lesë që ofta atje në mal, edhe ndo një guri, apo diqka tjetër, do të cilët në ditën e gjykimit. Për të qenë dëshmi, kunde, atyri që kanë adhuruar, dhe me thonë, ja ku e ke, ti këta e ka adhuruar, dhe keni konsideru për zëtë, helin sëru në kom, apo kanë mundësi që ndihmojnë diqka juve, au jenë të sirun, apo mujnë ata vetë vetës mje bëqare, se dhe të janë siklet për vete, për mundët dikosh dikuj me i bo, diqka me i ndihmu pas Allahu të barëke o të ala, thërni, ja ku i keni për para. Ska ndihim për jasë kujtë. Ska ndihim për jasë kujtë. Qa me thonë ata? Allahu në vazhdim thëtë. Fë kup kibu fiha hum wal gavun. Dhe, ata të devijuar, të lejthitur, i dhujtar, mushrik, qëfar, pabesimtar, hidhe në gjenë, njëri pas tjetrit. La, la, la. Sepse përfëndan gjenëmi, logaria dhe të rriqin zhogas në gjenëmi. Hidhe një gjene, njëri pas tjetrit. Hum, valgavun. Hidhe një gjene, njerëzit pa besimtar, por edhe ata që kanë deviju këta. Krejt bashk. Dhe jo vetëm kaq. Por, u gjunudu iblise e gjimeon. Por edhe krejt, o shtria e iblisit, e gjimeon, pasin për e ashtim, hidhe në gjehenem.
hidhe në gjehnam. E ushtria e iblisit janë prej njerëzve dhe prej gjenve, të cilët kanë qenë argat të ti, me që misionin e ti në vend. E misioni iblisit është një, me i lajthit, me i deviju, sa ma shumë bita temit. Dhe këtë dëtyru a kanë ngarkue, krejt atyre pasuzet të ti, ushtarve ti, argatve ti. Dhe dëjanja ka qenë sa ka qenë e gjatë, e në zëtë të dinë sa o zëtë i në fund, dhe tashmë e rëdhe koha Allahum i mbledh krejt, prej iblisit, kërë dreqit, kërë plakit, ma dhe tje, dreqit, kërë plak, e dirë në fund të i dreqit, funit ditë ki para se më boki ameti, nga njerëzë dhe nga gjennet, i qiti për para, dhe krejt për i hudh në gjennem njerën pas tjetërit. Sepse ta jenë shkaktartë kërësor që i kanë dëviju njerëzit, a mas këtyre s'pi falet. Edhe këta në gjennem, edhe ta në gjennem. Fjala kub kibu është pak shprejhje veçantë në gjuhën arabe nga ana gjuhësore. Sepse i bjenë sikur se me bëm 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 bëm. Sikur se njëri kur bjenë për një kodrë ose një guri me gjuhë bjenë bëm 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 kub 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 dhe i sa të bjenë fond të atje. E kësë sikur se jetë me kuptu se gjëhënëm li për një vend, gjuhë një vend, dhe një vend, dhe një vend, një vend. Dejri sa, me thonë të handreqe, nuk e handreqe, drejqe s'ka kanë anë e vetë vetën tash. Dejri sa, qëkojnë aty ku e kanë caktu, apo ku e caktu vendi tyre. Kub kibu përdore të ndjuhën arabe me delë, përsham thotë kub, dërë më mëshma qajë, mëshe. Mëshe kafë, mëshe qajë, mëshe gotë me ujë. Pra dërë, po më gjunje. Së dhe që tjetë, kuptimi kësa e fjale, qëllimi është se Allah i madhruar për thët dhe krejta ta ne i hedhëm një gjene. Të barëke o tala. Fë kup ki buhum fiha o lgahon, o gjënudu iblise e gjmehon, po edhe iblisin dhe ështarët e tina, krej pas një preshte. Shku një gjene. Tash, ne përshku në Allah o grindje në tyre një gjene. Në përshkuni ma dhe Allah, grindje në tyre në gjehnem. Thëtë Allahu Azza wa Jall, qali wa hum fiha jahtasimun. Gjehnem litë, po digjen. Pëshiojnë dënimin, Allahu në ruajtë. Por me gjithate, e që në këtë dunja, këtë ligje nuk funksionoj. Cëllat ligje. Tjetë një riu në një vujtje ekstreme, dhimbje vujtje, dhe të bjenë men me fajsu dikan, ndënjat nuk e kapë. Ja, ndënjat nuk e kapë. Por ndënjat e kapë me bërtita i kuku, e që kuku, me kajt, me vajtu, por jo me thonë, ku mjallon fajnë atine, mjallon fajnë atine, më mundu më justifikue, më sëqarue, me kërku për dikujna shëfate, se kapë ndënjat. Ja. Allahu na ruajt nëse dikën dënjot e kapë zjarri, i bjematina me thonë pësebre, gjujtë e shkrepë zemëdhez e zjarëmin, e pësebre me bo në këto në pëkallëma, pëse vjen me. Nëse është duke torturume, ndë një tortur fizike, të padrushmi, bjen me ndë ati, mi alon fajnë, ndikujna, mi adresu fajnë, nuk i bjen me ndë, kujtoj. Por në gjëhnem, me gjithë se dënimi nuk razohen, nuk razohet vutit e gjehnemit, nuk razohet me dënjas, por prap se prap ata flasin. Ata ankohen, ata grinden me zveti dhe debatojnë. E Allahu te bareke ve teala pa thot, kalu wa hum fiha, gjehnemit thonë duke qenë te, mid dis gjehnemi, fiha mid dis sajna, me pa mid dis ti, wa hum fiha, jehtasimun, grinden me zvete. Ata grinden. Çka thon Allahu te bareke ve teala, in zalika la haqqun takhasumu ahli an-nar. Jehenem lit hasmuhen grinden me zvete në jehenem.
grindën të elan fajnë njani tjetërit. Tallahi in kun në lefi dhalalim mobin, grindën me zveti, tash njerëz e këta që i kanë pasuar të tjiret, të kuptojnë hakon, e kuptojnë hakon edhe ata që janë pasu, respektive që i kanë thirë dhe kanë ftu këta në rrugë të dalaletet omnerës, tash e kuptojnë, e mënohet se cili kënë si me alonë fajnë tjetët, mësë rastësh për shpeton, mësë rastësh për indemën të qka. Tallahi in kun në lefi dhalali mubin, pëthënjë të dëpë, të qëtresa dëpë, të cilët i kanë pasuar të partë të tyne, parinë të tyne, pasha Allahun, tash përbojnë bje të mëmë, si qërë, pasha Allahun in kun në lefi dhalali mubin, në pas këmë qenë dhalalet. Në pas këmë qenë në humbje të sigurt, ne pas këmë qenë të lajthitur, kërkon të se pas këmë pas. Që tash për i bjenë me. Që tash për i bjenë me. Ne pas këmë qenë dalalet, krejt ajo fej, aj besim, aj përkushtim, aj adhorim, që kemi bërë dhe zotave tonë pas ka qenë një kotë. Idhë nëse vikum bë rabbi lë alemin, pas ka qenë në kotë, kur ne ju kemi barazu juve, idhujt, statujat, parinë tyne, dhe Rabbil Alemin bashkë me Zotin. I kemi bo shirkë Allahot, i kemi bo shirkë Allahot e barëke vë tala, pas kënë nga bu shumë, qërësat Allahot e barëke vë tala, në ajet tjetë, apo në vend tjetër, surë tjetër, وَقَالُوا رَبَّنَا إِنَّا طَعْنَا سَادَتَنَا وَكُبَرَاءَنَا فَأَضَلُّونَ السَّبِيلَ O Zot, prapë në gjëhenem, O Zot, ne i kemi respektuar të partë tonë, në zëtërinjë tanë, të mëdhenjë tanë, La ilaha illallah, فَأَضَلُّونَ السَّبِيلَ E ata në kanë humbur, në kanë lehë. La ilaha illallah, sa njëriun e humbë, e lajthit i pare. I pare, paria nga nga fetare, paria nga nga fiseve kabileve, paria nga nga shëqëris, paria nga nga partijeve politike, paria në shkollë, në punë, La ilaha illallah. E njerëzit për një interes të ngushtë, të shkurtër të dunjas, lëshojnë parë në parimet e dinit të Allahut. E shejtani urren gati natë hazdër, e u ahjeshën dhe zbukuron thirrjet e parisë në rrugë dreqit. Hajde të pimë rakina, alkohol, se nuk bën me kanë në sofer parlamentit të qeverisë, në sofer burrave të mëdhej, papi alkohol. Nuk bën me shku në gjami se marrë për i tjerëve. E tani nuk bën me dhe me agjeru pra, se prapë është marrë. E tani s'bën asme të patu falë pra, se prapë është marrë. Apo në nëqmim, apo prapa beturi dhe kështu me ratë. Kjo e ka vetëm një emën, qëke që ka cikë Zotin Koran, me i bo ata Zota. Me i bo Zota. Rabbena ina tana sadetën, o Zotë jonë, ne i kemi respektuar zëtërinjë tanë, u ku baraëna dhe të mëdhej tanë, fë adalluna sëbina, dhe ata na humbe në lejthetën. Krejt këtu për i binë me në gjëhnem. Idhë nëse ujikum bë rabbi lë alemin, vë më adhallëna illa lë mëgjrimon. Nuk në ka humbur neve tjetër kush, pas kriminellet. Pra në kem pas për i gamber, e këna pas opcionin alternativen tjetër, që pas ka qenë e duhur, pas ka qenë e drejt. Por ata që i dëgjuam ne, ata në humbë në lejthetën, e qënë të partë të tanë, e zëtërinjë të tanë, e tash për i quajnë kriminelle, e lëllë më gjërimunë,
ata na hon ben neves. E që bie po më së shikon ata, ne kishim qenë rrugën e vërtet, por ata na humben, ata na devijuan. Fema lëna min shafiin. Tashti gjehnem që ka të bojnë ata, po digjen. Dënimin nuk pi pakohet, kërkim falja nuk pi krym punë. Po thodhë, tashti në një gjendje që s'ka kush ndërmjetësën për neve. S'ka kush ndërmjetësën për neve. Po thodhën të s'ka kush ndërmjetësën për neve, sepse i shofin në dynja, në ditën e kiametit, sa janë, po edhe pasetin e në gjehnem, i shofin me laqet, i shofin pejgambert, i shofin evlijat e Allahot, të cilet u bojnë shefat besimtarve. Tash këta pëthojnë, e neve kështë nga bojnë shefat. Sëpë nga bojnë shefat për me laqet, sëpë nga bojnë shefat për i gamert, sëpë nga bojnë shefat besimtarët, sëpë ka kush për nuk përna bojnë shefat neve të zotë, ti me në nëzirë për gjehnemit. Fema lëna min shafiin, wala sadiqin hamim. E as një mik të mirë të sinqert që i kemi pas në këtë dynja sa të dush, nuk dul një tash mas jemi hynë gjehnem, e me bojnë shefat të zotë, me në nëzirë për gjehnemit. La ilahe illallah. Po e veqojnë prej shefaxhive shokun e mirë. Njëherë në përgjithësi nuk po kem kanë që na bën shefat ndërmjetësën të Zotit, e pastaj po e veqojnë tek shoku i mirë, miku i mirë, miku i sinqert. Ata kanë pasi me shumë këtë dynja. E shdo njeri ka me që shumë këtë dynja, e muslimant janë të thirur me pas shumë ma shumë me që këtë dynja. E sa ma shumë me që të mirë me pas ashtë më mirë, që shka thanë Hasan el Basri, jo Allahu e pas të më shiruar, o jo muslimant, mërni shokë sa ma shumë, sepse ata ju krynë punë ditën e kiametit, ju bojnë shefat, dhe se muslimant janë shefat gji për dikën dhe atyru bëndi kusht jetër shefat. E tash ata për shofun se shëshria që e kanë pas këtë dënja atyres për ju krynë punë, për dere sa muslimanve për ju krynë punë. Kanë pas shok, por i kanë pas për interesat ngushta të dynjas. Dhe ka përfundue shëqëria, emitësia, rania, e dosnia e tyre, ka përfundue me përfundimin e interesit të dynjas, respektivisht me përfundimin e dynjas me vdekjen e tyre. Ndërsa për besimtarët nuk përfundon shëqëria dhe emitësia dhe rania dhe vllaznia, e dashamirësia me zveti, me përfundimin e interesit të dënjas, e asë me vdekjen e tyre, sepse ta e ndasho për hatër të madhët Allah. Për ata i madhët Allah, azzë u e gjellë, thët, el e khilla u jo me idhin, ba'duhum li ba'din adu, illa lë më të tëqin. Shokt miqt e sinqert, Hamim, sadikin Hamim që ka përdojrë Allah në Koran, është shoku më i ngushtë i mund shumë. I cili në këtë dynja e këtë të veçantë. Dhe se nuk ka të mirë që të godet e që nuk është pej parve që vjen me të përgëzu. Dhe nuk ka ligë që të godet e që nuk është prapë prej të parve që vjenë me të ndërmjecu, me të ndihmu, me të ngushlu, me të nëzirë prej atë i sikleti dhe asaj dhe shtërësie. Qaj është sadik Hamim? Qaj është shoki mirë? Se shoki mirë sa ki pite e qërona, ki plet mi që e rama, por në ditë vështira.
E popullë e thëtë shoku dhe miku i mirë dihet në ditë dhe shtira. Ajë nuk është hamim. Ajë veç vla dhe mik, ama jo mik i veçant. Ja. Ajë jeti po lypë, po përshkru në burra madhënej se sa kaq. Illel më të tëkin. Ata që e kanë pas të amëm për e zetë zotët, e lëkhila, e khalil është miku ingusht. I cili nuk mundet me da shokën e vetë për familjes dhe vetë. Dhe është një gjendje me dhanë për te shumë sene, dherë dhe jetën e vetë. Gjabire radiallahu anhu e transmiton një hadith për shokën e mirë. Ka thonë thët pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Në njeri thët për dere sa është një gjennet. Qka bo me shokin ten filanin? E shoku i tina e ka vendin në gjennet. Allahu i madhruar i thët të robit dhe vetë, i thët pelaqeve dhe veta. Për hatër ti që për interesohet për shokin e vetë, nëzirëni robin tim prej gjehnen dhe qajen e shpijeni në gjennet. Gjehnem litja në gjehnem, këta që po ankohen tash, e po grindin me zvete. Kur e shofen se një mik i mirë, e nëzorën një mik të mirë për gjehnemit. Bo një shëfat të Allahu. E ata të herëthon, femalena min shafiin, wala sadikin hamim, ne nuk paskum asë në dërmjëtësos, madje asë një mik të mirë, i cili në gjindet neve e në nëzirë nga kjo gjendje randë në cilin kjo. Këtë hadith Gjabirit nuk e kanë cekur koleksionet e haditheve, por e kanë cek librat e tefsirit, sikur se Begaviu, Ibnu Kurtubiu dhe të tjerë. Së do që tjetë, Allah i madhruar në të regën se në gjennet në botën tjetër shokt miqt bojnë shefat për njëri tjetërën. Bojnë shefat për njëri tjetërën. Andaj që farë të dëshpruar për thënë ku i kemi në ata shokt dhe miqt që nuk pas këm pas shokt të vërtet dhe ashtu është sepse kanë pasur për interes të dynjas. Ndërsa besimtarve, Allahu amundësën me bo shëfat njani për tjetërin, ma di me nëzirë edhe prej gjehnemit vla, vla. Prej gjehnemit e nëzirë vla, vla. Ajo është në gjennet, shokun miku në kanë gjehnem, për hatër tina, Allahu e nëzirë edhe që në gjennet. Kjo është shëfati muslimanëve njëri me tjetërin, e natyrisht nuk kemi temën e me folë për shëfat, sepse është temë e madhe, ja? Se prindi bën shëfat për fëmije, fëmija bën shëfat për prinde, rem, alimi bën shëfat për gjemate, hafuzi bën shëfat për atë, shahidi për atë, pejgamberi për atë, rem musliman, dhejtë musliman të thjesht, dhejtë milaqet, dhe dhejtë të i madhe, Allah të barek, o atale cile nuk bën shëfat, se shëfat dhe me thanë me botë dikush tjetër, por i nxjerr xhehenem lit njërin pas tjetrit dhe kjo pastaj ndërlidhet me atë se banorët e xhehenemit janë dy lloje apo dy grupe. Banorët e xhehenemit të cilët do të jenë përgjithmonë e që janë këta. Këta që janë që Allah po flet për ta dhe banorët e xhehenemit që janë përkohësisht e që janë gjunaçar musliman e që janë çata të cilët lejohet për ta me u bë shëfat e me dal për xhehenemit
dhe nuk mbetet më kërkush pas gjehnemlive dhe ata thonë, nuk kemi ne, s'ka kush për në bënë shëfat, pa asme që atë shokë nuk ishën pas të sinqert, sepse po të shën pas të sinqert, ata në këshin imun këtë dynja, për s'ka kush në dimën. Thëtë Allah të barëke vë ta'ala në vazhdim, femalina min shafir, sadiqën hamim, fëlew enne lëna kërëten, fënëkune min el mu'minin. Fëlew enne lëna kërëten, fënëkune min el mu'minin. Tash për shpresojnë, si kurse tishin këthy edhe njëherë në dynja. Më këthy në dynja të njëherë po. Ah, si kurse të këshën pasur më mëndësi, më këthy edhe njëherë në këtë dynja. E të bohem besimtar, pëthoj ta. Të shumë këthy, me bo besimtar. Në realitet, shpresa e tyre, apo kërkesa e tyre për më këthy në këtë dënja, nuk është vetëm pasit futë në gjehnem. Kjo fillon me momentin kur balafaqohen me milaqen e vdekjes, që shka thonë Allahu Azza wa Jalla, hëtta i dha gjae, ahdehumul mautu, kala rabbir gjion, la li amelu salihan fima të rekt. Derisa ndonjërit prej tyre t'i vije vdekja, e që i vijet balafaqohet me agonin e vdekjes, me melaqen e vdekjes, e të shëh me syt e vetë, gazepin e sikletin e veshtërsin e vdekjes, të shëh realitetin që ka për gënjështrue sa ka qenë gjallë, thëto zëtë këthem, Lealli amelu salihan fi ma të rekt nash ndoshta unë e bohna burri mirë. Besoj, punoj, pun të mira në të ardhmen. Këthem edhe njëherë. Dhe jo e të mkaq, por kjo kërkes e tyre vazhdan dhe kur dalin para Zotit, ditën e kiametit e vazhdan dhe paset hynë në gjehnem dhe kështu më radhë, për atë Allah në e përshkruan në disa ajete kur anore kërkesën e tyre, për më këthyë në këtë dënja, si fjallavia jeti kuranor, u lov të ra ilir idhe lëmëgjrimune, na kisur usimi nda rabbihim, dhe si kurse të shihë jeti o Muhammed, sallallahu aleyhi sallam, kriminalet kak ullur, të turpruar para zotit të tyre ditën e kiametit. Si kur të shihët e ata të turpruar, para Zotit të tyre, Rabbena, absarna, osemjena, fërgjena, namel, salihan, inna, mukinun. Dhe thonë, Zotit jo, pa dhe ndëgjum. Ta është përna bojnë si dritë, për dhe vesh përna njën mirë, dhe së me kanë dë njësë, këna pa dhe së ndëgjum. Fërgjena, namel, salihan, këthëna në dë njëtë përnojnë mirë. Inna mu kinon, ne jemi të bindur tash në atë që përshof mo, a kuptum se haku ko ka hak. Gjithashtë të thëtë Allahu, vëtëra dhalimin e lemma rëë vëllë adhabë, je kulune, hel ila marat din min sebil, dhe i shef ti zullum qartë të, kur ta shofin denimin që vje koha më futën te, thojnë, a ka farë mundësie me o këthy edhe njëherë në dënja? Dhe ka thonë, Allahu e hum një starikhune fiha dhe ata bërtasin në gjehnem, klithin, bërtasin, bëjnë zhurum, pejtë mirët madhë. Rabbena akhrijna në amel salihen gajrë ledhi kunna në amel, zoti jonë, këthena dhe njëherë në dënja, punojna pun të mira e ju asë pun të këqia që i kemi ba. Awalëm në ammir kumaj e të dhekër o fihim e të dhekër vë gja e kumun në dhirë fë dhuku vë malin lë dhalimine min nësia. Pse nuk ju erdi juve pe i gamber mi avsharue që ata që pëshihni me si sat a nuk ju erdi juve pe i gamber. A nuk o atërhoj që i vrejtjen juve ndo një pejgamberi i imi? Fëdhuku, atëherë pra shiajnë i denimin, fëma li dhalimin e min nësirë, e për zëllëm qartë, nuk ka ndihim së të në fjallën gjehnemë. Ska më ndihim, thonë, rahmeti Allahut është për zëlluar. Pra dhe këtu Allah në surët shara, për në të regën se ata pëthonë, a ka farë mundësie të kthehim edhe neherë në dynja të punojmë mirë, të bëhemi besimtarë. Kretë kjo,
është kamuflazh, është fjalë goje, është justifikimi kot i tyre, sepse Allahu e di që ata edhe po të ktheheshin në dynja, prap do të ktheheshin në kufrë dhe dhitarin, dhe mkatët dhe haramin dhe rrugën e dreqit që kanë jekur sa kanë qenë. Për ata Allahu thë të barek e vëtala, wa lëvë ruddu, l'adu, lima, nuhu, an, wa innahum le kadhibu. Edhe po, si kurse të ishin këthyër në këtë dynja, prap se prap, do të ishin këthyën atë që a janë dalua, për në kufër dhe në shirkë, wa innahum le kadhibu, e ata veç për rajnë fjalgoje, kanë për në thojza me shti Zotin në gjona, e mi avletu e gjehnamin, denimin, e mi apo me nëzirë për gjehnamit, por jo pashat madhin Allah, nuk kanë medal për gjehnamit, kur për jetë, dhe thëtë Allah në fund krejtë të këti të regimi, inë fi dhalike le aje, në atë që atë cek maheret, në të regimin e Ibrahimit alejhi selam, se si usolli argumente miletit popullit të vetë për një shmerin e të madhit Allah, të bareke, wa ta'ala, deri të grindja e gjehnem libe dhe përshkrimi tyre e gjehnem, le aj, ka argument të qartë, apo pati argument të qartë për poplën e Ibrahimit, si kur se dënin të besanin, por ata nuk deshen, wa ma kane këthërëhu mu'minin, por shumice poplët Ibrahimit, a.s. nuk e besuan Ibrahimin. Dhe kjo indirekt është edhe gajret për pejgamberin ton sallallahu aleyhi wasallam që po zbresin këto ajete se njëta ngjarje, njëta gjë po ndodhet me ty o Muhammed aleyhi salatu wasalam, nuk po ju mungojnë paris tane me kasa dhe popullit tënd Kurajshit, nuk po ju mungojnë argumentet dhe mrekullit që po asjell ti, nuk i mungojnë, edhe ti po i sjell aty në argumentet mjaftueshme, por shumica e popullit tën, sikurse shumica e popullit të Ibrahimit nuk besojnë, andaj bën sabër në rrugën e Zotit, vazhdo me që misionin vend, por mësë me rakës se te përmi, sepse kështu qenë ka ligji i Zotit të bareke o tala, që shumica e pasuzve, e popojve, të pejgamberve që janë dërguar pejgambert, mësë me i besu ata pejgamber, o inna rabbeke lehu el azizur rahim, dhe më të vërtet, Zotit të Muhammed, sallallahu aleyhi wasallem, është i pletfuqishëm ndaj pa besimtarve, la ilahe illallah i ka ndorë ata kur të dënë, bënë me ta qka të dënë dhe si të dënë, ndashti shkatëran që i ka shkatëru popujte me hershëm, për ndashti u dhëzën e i drejtan, për ndashti len me u zhyt, në kufërën, shirkën, katën, haram e derës atë vdesin, e pasaj kur dalin para ti, ku kanë një majtë, vje koha me shku që atë në gjëhnem, bën me ta që ka dënë Allahu, ata nuk munden me dalë jashtë pushtetit Zotit. Pra Allah është i pletfoqishëm ndaj pa besimtarve dhe është i mëshirshëm ndaj evlijave të ti, ndaj muslimanve të cilët janë pak dhe janë të dëpt, a jetët në Mekë pas zbresin, njerëzit musliman janë me gishta dhe janë të leqë, ama kanë Allahun e madhruar i cili i mëshirën evlijat e vetë, që shë mëshirëj Ibrahimin aleyhis salam, i cili ishte vëli i Allahot, e bashkë me të grunë e ti Saren, e bashkë me të dhe djalin e vllata apo të migjes, lutën varësish për transmitimeve, aleyhis salam, i mëshirëj i madhe i Allah, nuk është meselja të numri i madhe i vogël, meselja është a je në rrugë të Zotit, ta në rrugë të drejtit, a je evlija e Allahot, apo evlija e shejtanit, je në rrugë të Allahot, je evlija e Allahot, flej dath, kur që rapat më si madhë, dath flej, edhe më stanin veshë për krejt dynjan, sepse je në hak, je në rrugën e Zotit tënë, dhe ki Zotin tanë lartë në qilë. Ti e i likë në sytë tu,
ama i madhi fortë i madhi Allah, të barëke o të ala. Ajna këndor, rahmeti ti është i madhë për besim tarë. Allahum a më shëruh me rahmetin e ti, e ja Rabbel Alemin. Qysh në kam shëruh dhere me tani, e kam jaftu më shira ti për ne që në ka adhëzu, në ka drejtu. Allahum a rrujt këtë dhëzim dhe këtë drejtim, këtë hidajet, këtë iman, këtë besim e këtë islam, ja Rabbel Alemin. Allahu na forcoftë në din, e na bëftë jetojmë si musliman, e të vdesimi si musliman, e të rinjallëmi si musliman. Allahu mos na korit e as mos na poshtroft ditën e kiametit, atë ditë ku nuk kryen punë, as pasuria, as familja, as kush tjetër, pos ati që vjen të Zoti me zemër të shëndosh. Allahu na bof me pas miqë dhe shok të sinqert, e të devat shok, shok për një meh, të cilët na kryjnë punë në këtë dynja dhe na kryjnë punë dhe ju kryjnë punë aty në ditën e kiametit, i bojmë shefat njani tjetërit. Allahu na mundësoft që të bashkohemi edhe në gjenet, të shihemi, të vizitohemi, e të knaqemi me të mirat e të madhët Allah, tysh na ka mundësu më knaqë më të mirat e Zotit në këtë dënja. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, walhamdulillahi rabbil alemin, wallahu alem, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.